Gazetarët italian pyesin Ramon, çfarë ofron Shqipëria? Jo vetëm turizëm, kemi edhe protesta, përgjigjet ai. Kryeministri Edi Rama nga qyteti Durrësit, në kuadër të turit Bashkia që duam, foli për një takim që kishte pasur sot me disa gazetarë italian me interes për zhvillimet politike në Shqipëri. E kam mbytur se çfarë ofron Shqipëria. Kryeministri Rama ka dhënë një përgjigje ironike për protestën e PD-s. Më than gazetarët italian, çfarë ofron Shqipëria? I thash, ofrojmë edhe protesta. Kujt i qëllojmë pushimet me të enjtë në mes? Mund të vinë tek parlamenti dhe të shohin si zhvillohet një protestë. Kujt i qëllon një datë tjetër e muajit, shohim bulevardin me protestë. Por zhvillohen si një furtunë në gotë dhe jo siç i keni parë ju në fotografitë e artikujve që shoqërojnë protestat që ndodhin këtu. Jam protestues profesionist, punonjës bashkish që nuk e shërben qytetarëve në rast se agjencia turistike i nisë për protest, ka thënë Rama.